Disa artistë e ruajnë me kujdes jetën e tyre nga publiku e disa të tjerë në rrjetet sociale na tregojnë hollësi nga përditshmëria e tyre. Edhe bëjnë shumë mirë, veçanërisht atëherë kur ndajnë me ne çaste të këndshme. Aq më tepër në këta 3 muaj të pazakont kur para nesh mbretëronte një pasiguri se si do të jetë nesërmja, se sa raste të reja të infektuarve do ketë, sa do zgjas epidemia, kur do t'i kthehemi zakonshmërisë. Njëra ndër aktorët që ka shpërndar energji të këndshme është Vlora Nikçi, e cila 54 ditët e ngujimit i ka kaluar me familjen e saj në mal. Vlora ne kemi në linjë përmes Skype-it. Përshëndetje Vlora, si je? Përshëndetje juve, mirë faleminderit, si jeni ju? Po mirë e kemi kaluar edhe ne në punë, për ndryshe nga ti që ke kaluar ca pushime të këndshme, do thoja unë, duke të ndjekur postimet tua në rrjetet sociale. Mirë se erdhe në televizionin tonë, siç duket e kemi edhe Enen këtu bashkë me neve, djalin tënd Kaçurel. Jemi drejt për drejt në televizionin shqiptar në Shqipëri, mama. Më vjen keq që Eneo posa u shua nga gjumi, kjo ishte befasi për mua, mendova se shikoj e në qenë. Mendove se do t'jesh e qetë, po kur je nën me fëmijë, parashikimet nuk bëhen ashtu si që do doje. Okej, shko të bari. Më falni, por... Krejt e zakonshme, kemi parë pamje të tilla këto kohë vazhdimisht. Ashtu e tregu një fotografi. Asa bukure në... Okej, faleminderit nën. Shko të baba tash? A të lutëm? Po, ishim 54 ditë të ngujuar në mal. Në fakt, ne familja jonë kemi një biznes fshatin turistik në mal, të cilin e mbyllëm me njëherë si u shfaq pandemia dhe ishim aty 54 ditë bashkë me familjen time, vetëm ne familja jonë. Kaluam mirë aty, fillova bëna një grua shtëpiake shumë e mirë, gatuaja çdo ditë dhe ju ktheva gatimin dhe një farë forme nuk e njoha vetën, nuk i kam njoftë disa virtytet mia dhe karantina ra dhe u njoftova ma shumë edhe me disa të këqija tjera që si kam njoftë. Po do t'na tregosh në ndërkohë për gjatë bisedës, po më thuaj ku qindet, në cilin fshat është kjo shtëpia juaj e pushimit dhe biznesi që thua ti, është dikund në rrethinën e Pejës nëse nuk gaboj? Është në Rugov. Është në Rugov. Është në fshatin Reke Allagës. Aty gjendemi ne, është 25 minuta në daljet e Pejës. Po mirë, ne nga fotografi që ke shpërndar ti kemi parë se ke kaluar shumë mirë. Ndoshta mund të them, më mirë se siç ke kaluar zakonisht në mal? Të them drejtën po, se gjithmonë kur shkon në mal e ke atë ndjenjën se nuk po rri shumë se po shkojmë punë të tjera, ikem punë të tjera pa u bë. Kështu që kësaj radhe se kisha frikën sepse e dija se kur kush nuk punon, asgjë nuk funksionon, kështu që isha qetë atje, merresha me shkrime, në fakt kam shkruar çdo ditë timën në karantinë. Më ka pëlqyer ta shkruaj sepse çfarë ke shkruar, ditar ke mbajtur? Kush në fillim të karantinës tha se para 50 vite pas ka qenë një virus i madh që ne nuk e mbajmë mend. Atëherë më duk sikur është shumë e bukur të shkruaj diçka për djalin tim Sfaku. Për djalin tim Sfaku që ky kur të rritet ta njeh pak a shumë si është pandemia, se kur si dihet çka do të vijë edhe 50 viteve të tjera. Po mirë, ti çka ke shkruar në formë të ditarit? Një ditar, shënime ditore, çdo ditë, ajo friga jon, ajo fillimi i një farë çlirimi, largimit nga friga, përsëritja e saj, prap. Po mirë, e shkruan krejt ato që na kanë bë stresu, besabesë, qetësu gjitha gjanat brenda ditës. Po mirë, ke shkruar në formë elektronike apo ke shkruar me laps në letër, në mënyrën klasike? Jo, kam shkruar elektronike në laptop. Në laptop. Mirë shumë, po me që e përmende frikën, ke pas ti frikë se mund të infektohesh veçanërisht duke vizituar marketet për të blerë prodhimet e nevojshme për të jetuar? Si e ke kaluar këtë pjesë? Them të drejtën, unë kisha promovimin e librit në New York për një javë para karantines. Dhe kur u ktheva këtu, mas 2-3 ditëve u shfaq
një farë formë u shpallë një pandemie. Edhe njiva vetëm pak fajtor, disi nisa pak të ngarkom, thash si solla djalin këtu s'paku si nane e përgjeshme si çdo prind tjetër, pas ka më ndodhur diçka shumë e rrezikshme, kisha më kaploj një frikë të drejtën. Edhe unë për 54 ditë kur s'kam dalë as për pazare nga shtëpia në mal as hiç. Ka dalë prindi im, babi im, burrat të shtëpisë kanë dalë se janë të fortë, nuk ka çka ju bë pandemia. Kanë dalë, kanë bë pazare, si me tha një javë përpara, ushqimet i kemi lanë jashtë 72 orë, edhe pastaj i kemi marrë. Kështu që vërtet e kemi përmbajt rregullave deri në palës. Po mirë, më thuaj, cila ka qenë ajo rutina e përditshme që ke ndjekur përgjatë ditëve të ngujimit në mes të maleve, sa do paradoksale që duket ky kombinim i fjalëve. Do me thënë, je në mal, po njëkohësisht je edhe i ngujuar. Më thënë se ke mbajtur ditar dhe ke provuar gjëra të reja? Po, kam mbajtur ditar për çdo ditë, ata shkruaja në mbrëmje, vonë, kur flinin gjithë për krejt ditën që kishte ndodhur prej mëngjesit deri në mbrëmje. Po nuk e kam dalluar shumë karantinë për pos frikës për të tjerë, kuptohet. Kam familjen time edhe në New York që atëherë pastaj pas nesh u shpall një pandemi e rrezikshme dhe humbën shumë njerëz jetën atje. Kisha një frikë madhe për ata. Dhe po nuk e dallonim pandeminë në mal sepse shëtitnim çdo ditë nëpër male, kodra, fusha. Un kam dëshirë shumë të kapëm nëpër maje të larta. Kemi Highland që është 2500 metra në alsi, shkonim atje. Edhe nëpër shumë tash kam e gjetë mami zebrën. Tash e gjen mami zebrën, të lutem. Pastaj ngjitesha në maje të larta dhe kisha shumë maje që gjithmonë e kam vënë mendje të shkoj atje dhe asnjëherë s'm ka dhënë mundësia, kështu që në varë formë i plotsuam shumë gjëra që i kemi lënë për nesër. U erdhi koha me i plotsu ato që i kemi lënë gjithmonë nesër, vjen një ditë dhe ta bëjmë. Kështu që erdhi dita dhe i plotsuam gjitha ato. Po si ka kaluar koha për Enem, për djalin tënd që është gati 3 vjeç? A ke pasur nevojë t'ia shpjegosh se gjërat nuk janë si më para, po është shumë i vogël për të kuptuar? Jo, nuk i kom shpjegua asgjë, se Eneu nuk ndjeke se nuk kërkon të më shku askund. Dëshira e tij është më shku në mal, me lujt aty me kash, me pa qingjat, me pa lopën, delet, kjo është dëshira më e madhe e Eneut. Prandaj Eneu ishte aty të dëshira e tij, as nuk kërkon të më shku dikon, as nuk i duhej kur gjë tjetër. Nuk i shpjegova gjë, po e pash që po kënaqet, rritej para meje, të ditën luante me gjithçka tjetër, u bë tipik fëmijë fshati, dhe mramje, domethënë ka 5-6 herë në ditë më duhej ta ndroj rrobat e tij, domethënë me llaç, me gur, me gjithçka që gjente, luante me to dhe e ka zhvilluar shumë imagjinatën, që është edhe dëshira ime. Po mirë, pas këtë kaluar pushimet jashtëzakonshme, të pa planifikuara, po me rezultat shumë të mirë. Vlora... Ishte nevojshme të jemi kreativ. Përndryshe, binim në një farë lloj depresioni të mbylljes, kështu që na duhet të jemi shumë kreativ. Vlora, nga qindra intervistat e zhvilluara në programin 99 minuta në muajt e kësaj gjendje së jashtëzakonshme, të ftuarit tana kanë rrëfyer se përgjatë kësaj kohe kanë mësuar plot gjëra. Dikush, për shembull, i ka kushtuar më shumë kohë familjes, ka mësuar se familja i pas ka munguar, shtëpia apo miqt i ka marrë si të mirëqen. A të ka shërbyer ty kjo kohë që të marrësh një mësim nga jeta? Po, në fakt jam shumë familjare, si person jam shumë e lidhur me familjen, por as shumë jam familjare sa shumë shpesh kam lënë shoqërinë pas dore. Kjo më ka mësu mua, të kundërtën më ka mësu, do të thotë më ka mësu që pa shoqëri nuk funksionon në shpirti as mendja, as qëllimet të reja, as vizionet, as idetë. Kështu që se kur vi ke puna të shkruajmë, se të fillojmë të përfundojmë projektet, kisha nevojë për njerëz të pyes ata, si quajnë ata ose si ju duket atyre. Të drejtën ka marrë madhe për shoqëri shumë. Po lidheshim me Skype, me Zoom, non-stop kemi qenë të lidhur. Aty e kam vrejt se sa familja edhe shoqëria edhe ka fuqinë e vet. Gjithmonë ju kam dhënë si të më shumë familje se sa shoqërinë jetën time, po e shoh që duhet patjetër që të jap rëndësi edhe shoqërisë. Okej, më fal, se kam pa qenin. E keni pa qenin, po? O, sa të bukur e pas ke ne qenin.
Të lumë, pas ke lodra shumë të bukura. Kemi vetëm kafsh. Shumë mirë. Kjo e mësova këtë, e mësova se jam person i durushëm. Kam kujtuar se s'jam shumë e duruar. Mësova se ditë gatuaj mirë, por edhe e ushtrova një dëshirë për gatoj ca treja dhe të shpikura nga vetvetja, se ma u lodhem duke marrë receta dhe fillum, hajde tash ai kreativiteti mas 2-3 jave çka unë muj me bo vetë. Po mirë, çfarë cilësie e karakterit të ka dalë në pa? The se ke mësuar se qenë ke shumë e duruar, ndonjë gjë tjetër që ke zbuluar për veten apo edhe për bashkëshortin tënd, për Armendin? Për Armendin kam mësuar që nuk është shumë i duruar, nuk ja don karantinën, nuk ja don vetmin hiç. Për vete kam mësu krejt të kundërtën. Tash kemi kogja probleme na ka sjell kjo karantina. Ashtu? Se nga fotografi që shpërndani nuk duket fare, dhe më thënë duket krejt qetësi, relax, paqe në mal. Po zakonisht plusi dhe minusi funksionojnë, por këto i zbulum në karantinë. Kemi mendu që jemi krejt tipat njëjtë, po jo, doli e kundërta. Po mirë, e përdor është fjalë shumë e përdorur në popull që duhet të hash një the skrip për të mësuar, për të njohur tjetrin, e ndoshta për jetën në çift nuk mjafton asnjë jetë të tërë për të mësuar deri në pikën e fundit se si është partnerja jetës. Po mirë Vlora, për çfarë të ka marrë malli më së shumti nga përditshmëria e zakonshme e jetës së para koronës, se kur mbaruan luftrat në Kosovë dhe Maqedoni, thuaj para luftës, mbas luftës, tani ndoshta do të themi para koronës, pas koronës. Për çfarë të ka marrë malli ty më së shumti? Jem drejtin kam dëshirat thjeshta dhe krejt njerëzore. Mua më plotson një kafe me një shoqe kështu, po që humbësh 2-3 orë bisedë. Kështu për para banesës ose para një lokali për afër një çadre aty. Më pëlqejnë, kjo më ka mungu, një farë takimi i shpejt poshtë për një bisedë të gjatë, ose një dalje e ecur shpejt me një shoqe tjetër, ose një mik, s'është rëndësishme, veç ai që të ndëgjon. Këto më kanë munguar. Prandaj mos harrojmë se një profesor i imi thoshte se artistat duhet merren me detaje, sepse detajet e krijojnë jetën dhe japin frymën asaj. Prandaj detajet më kanë munguar. Ato nuk kemi pas mundësi t'i shijojmë, as t'i jetojmë. Po cila është gjëja e parë që do të bësh sapo të dalim nga gjendja e jashtëzakonshme? Këto që the, të takosh një mik, një mikesh, të bësh një ecje? Të ecim bashkë, të flasim për krejt karantinën, për krejt to që kemi zbulu të vetja, që si guxojmë i tanë asë në për media shpesher, dhe mos mendoni se po i thojmë gjitha, na. Ja, po shif, është njerëzore, të gjitha këto janë njerëzore, po ajo që mua më pëlqen tek artistët, e veçanërisht tek ti, gjatë kësaj koha, është që jeni përpjekur disa nga ju të përcjellni mesazhe të këndshme, mesazhe shprese, sepse publiku ju ndjek edhe merr shembull nga ju. Kjo është e bukura. Natyrisht të gjithë kalojmë nëpër momente zënkash, keq kuptimesh etj, janë të gjitha njerëzore, po kjo që keni bërë në rrjetet sociale është vërtet shumë për t'ju përgëzuar. Faleminderit Zana, po, kam qenë lidhur non-stop me të gjitha televizionet, mediat dhe jam munduar t'jap mesazhin tim për krejt njerëzit, sepse të gjithë jemi njësoj dhe kjo dhimbje na erdhi gjithëve njësoj. Prandaj, nëse vërtet njem shumë mirë, nëse pak kam ndikuar te dikush. Pastaj, një mike ime, Nora Weller, pat një iniciativë, një kafe si flutur, e cila mbledhi plot para për të ndihmuar shëndetësinë në Kosovë, ku punonte motra e saj si mjeke dhe ajo ka tregu për gjendjen që i kemi në spitalet tona dhe edhe aty jemi kyçur bashkë për të arritur këtë iniciativë të Norës që më ka pëlqyer shumë, e kjo më pëlqeu shumë Zana, kur pash se gratë tona shqiptare u mblodhen dhe janë vërtet shumë të forta edhe shumë familjare. Prandaj kemi rinit shëndosh dhe shumë të suksesshëm, se vërtet këto gra janë shumë të fuqishme dhe janë shumë të rëndësishme në vendin tonë dhe Zani një vend të fuqishëm në vend. Prandaj duhet që shpresoj pas pandemisë dhe viteve që vinë të kenë një zë më të fuqishëm dhe një vend më të privilegjuar në institucionet tona.
Sa interesante, kjo koronavirusi i ka ndarë njerëzit fizikisht, po na ka mësuar se mund të jemi shumë afër njëri tjetrit përmes platformave online dhe mund të bëjmë shumë punë që ndoshta nuk i kemi bërë në ato ditët e zakonshme ku secili ka angazhimet e veta. Po mirë, do të flasim edhe për një gjë tjetër. Libri Këngë popullore erotike tani është i lidhur fort pas emrit tënd. Ti e ke treguar në 10 intervista që ke dhënë për media të ndryshme se cila është historia e këtij libri dhe krejt procesin nga fillimi e deri në botim. Por unë dua ta ndash shkurtimisht atë edhe me publikun tonë. Libri me këngë popullore erotike është botuar në 27 dhjetor 2019. E kam pas një frigë sepse nuk janë mësuar njerëzit të dëgjojnë këngë erotike popullore, gjë që për mua ka qenë befasuese, dhe më kanë ngarkuar pak me atë shoqëria se nuk do të pritet mirë dhe do të marrësh një mesazhe jo të mira për ty, por ka ndodhur krejt e kundërta. Njerëzit e kanë prit aq mirë sa janë befasuar. Libri është shitur thuajse i tëri. Në Shqipëri gjithashtu ka pas një kërkesë të madhe që të shkohet dhe të bëhet promovimi i tij atje, të cilin do ta bëjmë pas pandemisë, sepse kishim në plan, po pandemia na ndaloi. Më kanë thënë se shumicën e promovimit të librave nuk bëhen në Shkup, por vetëm Tiranë e Prishtinë, po thjesht kam disa miq atje artistë të cilët më kanë shpjeguar se është mirë të vini edhe këtu dhe vërtet nuk dua ta ndaj Maqedoninë nga kjo sepse këto këngë janë të popullit tonë dhe janë gjithë përfshirëse. Të lutem Vlora mos e ndaj edhe të lutem mos i dëgjoj miqtë tuaj që të kanë thënë se promovimet nuk bëhen edhe në Shkup. Ne jemi si një tokë e thatë, si një shkret të tillë që ka shumë nevojë për një oazë dhe të lutem bëhu ti oazave e jana na je pak ujë të freskët nga ato malet e Rrugovës, nga të cilat ti i ke sjell ato vjershat apo këngët erotike. Ishte shumë interesant kur ti ke rrëfyer se këto këngë ti ke dëgjuar nga gjyshja jote dhe ke menduar se këngë erotike këndojnë të gjitha gjyshet edhe të gjitha shtëpitë mbasdarke, siç thonë në popull. Po ke mësuar që këto nuk janë të zakonshme për familjet tjera. Kjo më ka bërë shumë përshtypje. Po, Zan, unë fillimisht i mbledhja për vete, se isha e dashuruar dhe shkruaja për veten time. I thoja gjyshes, lutem ato këngë si kam qenë e vogla, mund është njëherë se gjyshja u shty në moshë dhe frigosha e humbim një ditë dhe i merr ato me vete. Dhe gjyshja filloi, e kuptoj që u dashurova shumë dhe filloi dhe mi këndonte disa prej tyre, po ajo mi dha emrat e shumë mikeve të saj në përbjeshk të Rrugovës, në përfshatra të thella që ato i din këto këngë dhe din dhe plot të tjera, të cilat fatmirësisht janë gjallë ende dhe i takova dhe i mblodha prej tyre, të gjitha këto këngë. Por për mua kanë qenë krejt normal, sepse i këndon të gjyshja me gjyshin dhe gratë tjera, tezja, halla dhe të tjera, dhe kur i ndava këtu me miqtë e mi në skenë ose pasaj, befasoheshin se kemi diçka të tillë. Prandaj aty kam thënë se unë duhet patjetër ta botoj një libër me këngë të tilla, sepse po e shoh se vërtet pas ka nevojë se jo krejt njerëzit i ditë kanë këto këngë, këtë pasuri tonën popullore. Ky libër yt ka zbuluar një pjesë tjetër të kulturës shqiptare dhe ke bërë shumë mirë. Unë ta kam shumë zili që ke bërë këtë libër dhe doja ta kisha bërë unë, edhe pse nuk jam nga Rrugova, nga ajo pjesa që je ti dhe që gjysha jote i ka kënduar. Po mirë, dua të di si e ka pritur publiku i gjerë. Ne të kemi ndjekur se ti ke shkuar deri në New York për ta promovuar këtë libër, po a vazhdon të jetë ende tabu në shoqërinë tonë erotizmi, këngët erotike? Po deri diku Zan. Për shembull unë pasi i bledha këngët desha t'jap ngjyrin profesional. Me që unë jam aktore, gjithmonë kisha një bindje që ka dhe diçka që unë s'di rreth tyre. Dhe vërtet doli që ka. U takova për çështje estetike, u takova me akademikun ton të Mirnjo Recep Çosja, i cili më dha shumë këshilla të mira. Se u takova me të për shkak të
pikturave të këngëve, se kisha një frikë që nuk do të priten mirë. Ai më dha një fuqi dhe një shtytje të fuqishme të madhe rreth librit. Dhe u gëzua shumë që po botohet ky libër, por më tregoi që duhet patjetër, më sugjeroi të takoj Rustem Berishën, doktorin e folklorit dhe Sadri Fetiun, të cilët në vitet 79 dhe 87 janë marrë me këngë dashurie nga Instituti Albanologjik Yni i Prishtinës dhe kanë mbledhur disa këngë dashurie, sidomos Rustem Berisha, të cilët janë dhe recenzent të librit tim. Dhe në këto vite 79 dhe 87 i kanë botuar 2 libra me këngë dashurie, por jo të gjitha këngë janë botuar në këta libra nga instituti, sepse e kam parë jo të arsyeshme që popullit t'i servohen këngë erotike të lira, siç quhen Rustem Berisha. Prandaj ai shumë ndjehet mirë që në librin tim janë ato këngë të lira që dikur nuk kanë guxuar të botohen të gjitha. Shumë mirë, të lumt Vlora. Se nuk duhet të ndodh tani, ka pa ma nuk Nuk duhet të ndodh tani, por më vjen shumë keq, por Eneo është tek më, Ene të lutem, mama e ka pa. Tash çfarë është ajo Ene? Tu ma poshtë. Tu ma poshtë se ka pa? Sa e bukur Ene, të lumt sa lodra të bukura paske? Shko tregoj edhe babit tash. Të lumt Ene. Lutem, tregoj edhe babit. Djali pas ka shumë lodra, ka shumë lodra e keni ble? Pastaj merr edhe këto tregoja, që edhe Gjeli, merr tregoj edhe Gjeli. Pastaj jam prandaj nuk ndjehem mirë nëse edhe pas vitit 79 mos t'ju japet fuqi dhe një farë forme liri këngëve tona popullore. Nuk janë këngë të mia zan, as tuat, po janë të popullit. Kjo flet shumë bukur çfarë dashurie, çfarë kulture të lashtë kemi ne si popull. Mos flasim se fqinjet tanë po mundohen shumë të t'i përvetsojnë këngë të kreshnike dhe gjithçka tonën. Prandaj, pse ne mos t'i promovojmë sa më shumë dhe t'i botojmë këto fuqi popullore që i kemi. Vlorë, ke takuar dashamirësit e librit, siç thash, deri në New York, dhe kjo është një tregues për dobinë e përmbajtjes së këtij libri. A gjendet tani për tani këngët erotike, a janë në Maqedoninë e Veriut? Janë në shitje? A janë në shitje këngët popullore erotike në Maqedoninë e Veriut, tani që po flasim, që kufit janë të mbyllur? Jo zan. Prandaj unë bashkë këto ditë kam bisedu me disa artistë në Maqedoni, kam thënë se pas pandemisë duhet të shkoj në Tiranë, sa atje më kam ftuar në Tiranë për promovimin e librit. Prandaj ju kam thënë atyre se dua të vi edhe tek ju dhe dua ta shoh mundësinë si është, duhet bëhet fillimisht promovimi i librit në Shkup dhe pastaj të dorëzohet libri në një prej librarive që ajo bën shpërndarjen e librit në gjithë Maqedoninë e Veriut. E qartë Vlora, ne të presim, unë po të jap edhe mbështetjen time publike që kurdo që ti të vendosësh, ne do të mirëpresim me shumë kënaqësi që ta promovojmë librin e këngëve popullore, erotike, edhe në Maqedoninë e Veriut. Vlora, do falenderoj dhe tek e fundit do ta bëj veç vet dhe pa arte ju nuk do ta lë, sepse un kam kujtime të bukura, un kam në teatrin e Shkupit atje dhe e di si na vjen një kulturë lashtë dhe e fuqishme si prej aktoreve atje gra dhe prej burrave. Domethënë na vjen një kulturë shumë e fuqishme nga Maqedonia e Veriut. Vlora, do falenderoj shumë për krejt këtë përvojë që ndave me neve, për krejt këtë rëfin tëndin. Unë po të them mirupafshim në Shkup, sa po kufin të hapen, edhe sa po gjërat të qetësohen dhe ne ka pak t'i kthehemi zakonshmërisë. Faleminderit edhe një herë, ditë të mbar me djalin dhe me familjen tënde dhe mirupafshim. Faleminderit zanë, më vjen keq se ne u përpjek çdo lodër që e ka më nda me juve. Kjo tregon sa zemrën e madhe e ka. Kërkoj falje. Jo, ishte kënaqësi dhe shkrejt e zakonshme. Të përqafojmë edhe ne, mirupafshim Vlorë. Mirupafshim. Të nderuar shikues, ndoqëm një rrëfim shumë të këndshëm, shumë të lezetshëm, shumë familjar të Vlora Nikçit. Ne do të bëjmë një shkëputje të shkurtër dhe kthehemi pas pak.